On This Day. 1470 lindi Selimi i parë, sultani i Perandorisë Osmane nga vitet 1512 deri në 1520. 1731 ka lindur Henry Cavendish, naturalist britanik. Në 1813 ka lindur Giuseppe Verdi, kompozitor i famshëm italian i njohur në të gjithë botën. 1830 është viti lindjes së Isabelës së dytë, mbretëreshës spanjolle. 1834 është viti lindjes Alexis Kivi, shkrimtar finlandez. Vjetëtor 1861 lindi Fridtjof Nansen, hulumtues norvegjez, zoolog dhe diplomat, fitues i çmimit Nobel në vitin 1922. 1885 është viti lindjes së Bedri Pejanit, nënshkruesi deklaratës së pavarësisë së Shqipërisë. Në 1913 lindi Claude Simon, shkrimtar francez, nobelist. 1930 lindi Harold Pinter, dramaturg dhe regjisor anglez, fituesi Nobelit për letërsi në 2005. 10 tetor 1949 lindi Naoto Kan, politikan japonez. 10 tetor 1965 ka lindur Chris Penn, aktor amerikan. Në 1971 ka lindur Elvir Bolić, futbollist bosnjak. 1975 lindi Craig Walton, atlet i njohur dhe i talentuar në Australi. 10 tetor 1975 është ditëlindja e Besnik Marokës, dëshmor i kombit nga radhët e UÇK-s. 1985 ka lindur Marina Diamantis, këngëtare britanike.